Përshëndetje të gjithëve nga studio programi Doktori në Familje. Ne vim në familje tuaja për të diskutuar për probleme shëndetësore që na shqetësojnë. Sot me mjekin specialiste të ftuar do të diskutojmë për tumoret malinje dhe rëndësinë e diagnostikimit dhe të trajtimit të hershëm të tyre. Mbi 1 milion njerëz në vit e fitojnë luftën kundër kancerit. Megjithëse trajtimi është i gjatë dhe i vështirë, diagnostikimi në stadet e hershme jep rezultate mjaft pozitive. Bërja e një jete aktive, ushqyerja e shëndetshme, mos abuzimi me alkoolin dhe duanin, mos neglizhimi i ndryshimeve që vjen re në trupin ton, si dhe kontrollet periodike tek mjeku, janë e vetmja mënyrë për të kujdesur kundrejt këtyre patologjive. Për të na folur më gjerësisht, kam të ftuar në studio sot doktoresh Alketa Pere, mjeke onkologe pran onkologjikut në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë. Doktore Shalketa, mirë se vini në studion tonë. Përshëndetje Luli, mirë se ju gjeta. Sot do të flasim për sëmundjet tumorale, ato që ju haseni për ditë në praktikën tuaj të punës. Çfarë janë sëmundjet tumorale dhe si zhvillohen ato? Sëmundja malinje ose sëmundja tumorale, si shnjifet nga të gjithë, zë vendin e dytë për nga shpeshtësia në grupin e sëmundjeve që shfaqen ke njeriu, mbas sëmundjes kardiake. Pra smundjeve të zemrës. Pra është një smundje që haset shpesh në pjestarët e familjes, po thuaj se dhe më thëmë përfshin të gjitha grup moshat në varsi dhe të organit apo të smundjes që zhvillohet në këto raste. Si klasifikojnë tumoret? Tumoret i klasifikojmë në beninje dhe malinje. Beninje ose kemi tumore... Kemi dhe një foto që dhe na e shfaqur gjithë, po? Në tumore të mira, dhe më thënë që kanë, nuk rriten vetëm lokalisht, nuk shfaqin aftësin e metastazimit apo të invazionit lokal. Pra nuk kapin organet të ti, ose jo, organet të tjera. Zhvillohen në organe, por nuk metastazojnë dhe rriten vetëm lokalisht dhe nuk kanë atë tendencën për të invaduar. Dhe më thënë, nuk e kanë, ndërsa smundja malinje është... Ana tjetër, dhe me thënë, e medaljes, ku qeliza që në fillim e shfaqë, dhe me thënë, karakterin për invazion, pra të invadoj strukturat për rreth, qoftë organin nga ku e ka marrë fillesën ose organet që janë për rreth, por një gjë shumë e rëndësishme, dhe me thënë, që është për smundje malinje, që ka dhe vetim për të metastazuar, që ndonjëherë metastazon që në fillim të shfaqjes së saj, që ndodhë, nuk ndodh shpesh, dhe më thënë, në smundjen malinje, se zakonisht metastazimi ndodh në fazat e vonshme të zhvillimit të smundjes, por ka dhe qeliza që janë shumë aktive, dhe më thënë që shumë zonë shumë shpejt, dhe ka naftësim pra për të metastazuar dhe për të prekur organet e tjera. Dhe më thënë, këtë e dalon, ky është dalimi midis benignitetit dhe malignitetit. Dhe si pas tjetër klasifikim, si pas organit, si i klasifikoni tjera? Si pas, ne i klasifikojmë si mbas originën, më thënë, ku originojnë qelizat. Dhe më thënë, shumica e tumoreve malinje... Loj i indit? Po, loj i indit, shumica e tumore epiteliale, që ne i klasifikojmë si karcinoma. Këto e zakonisht e marrin originën nga epiteli mukozave të organeve. Në rastin e traktit gastrointestinal ose të traktit ginekologjik, nga që kemi pjesë gjendrore, këto marrin një term adenokarcinoma, dhe këto ndajnë si mbas gradave, grade par, grade 2, grade 3, kur janë forma më agresive. Gjithashtu kemi tumore të cilat originojnë nga pjesa mezenkimale, pra nga muskuj, tindet, këto zakonisht marrin termi sarkoma. Gjithashtu kemi tumore të cilat originojnë nga qelizat nervore. Këto zakonisht kanë klasifikim tjetër, dhe me thënë, janë disa tumore, dhe me thënë, që marrin përgjithsisht nga qeliz, nga neuroni, ku e marrin terminologi, zhvillimin e tyre. Dhe tumore të cilat rridhin nga lëkura dhe nga adnekse, si që është melanoma, dhe tumore hematologike, dhe me thënë që e marrin originën nga qelizat e gjakut ose nga perkusorët që si pas rritjes që bëhet në qelizat e gjakut, nga qelizat që perkusojnë, dhe me thënë që marrin fillesë. Cilët me ndohet tjetë shkaktarët e formimit të këtyre tumoreve malinje? Në fakt, smundja malinje nuk i atribohet një shkaktari, dhe më thënë është futet në grupin e smundjeve multifaktoriale, ku
mund, nuk akuzohet vetëm një faktor, po mund të jenë 2-3 faktor që konfundojnë, pra bashkojnë me njëri tjetrin. Mm-hmm. Por nga më të rëndësishmi do të përmendja faktorin gjenetik, pasi në shumicën e rasteve, do të thonë, hasen forma familjare, ku për shembull nëna ose bija ose do të thonë kushërinte e brezit të parë, goca tezës, po, mm-hmm, shfaqin të njëjtën patologji. Në këto raste, do më thënë, shpeshe gjem dhe mutacione të ndryshme genetike që shërbejnë si filles për zhvillimin e smundjes, si që është rasti për shëmulli mutacionit BRCA, BRCA në kancerin e gjirit dhe në kancerin ginekologik, ku kujtojmë këtu dhe atë fenomenin Angelis Jolis, do më thënë, që bëri mutacione dhe bëri një si pas analizës genetike ju pa që kishë një përshindje të lartë, mutacion dhe bëri mastektomi bilaterale, më thëmë profilaktike, për mos e lejuar smundjen që të zhvillohet. Por nuk është vetëm faktori genetik, pasi smundja haset edhe në mosha më të mëdha, ku përshëmë për ta zemë për kancerin gastrointestinal, që është më i shprehur përshëmë mbas moshës 50 vjeç, konfondojnë shumë dhe faktorët e jetës, si që është keq ushqyerja, mungesa aktivitetit fizik, duampirja, alkoli, stresi, më thonë, gjithë këto faktorë, dhe në një përqindje jo të vogël, mund të themi që mund të jetë dhe smundje e lidhur me faktorët virusal, si që është për shumë në rastin e limfomave, ku 30% e limfomave në këto gjende në shpesh kur bëjmë profil viral, dhe më thonë gjemë shpesh dhe imunoglobulina të lidhura pikërisht me viruse, si është virus i Epstein-Barr, ose human papilloma virus, ose viruse të ndryshme që shkaktojnë limfomën burkit, e tjera, dhe më thonë. Në përgjithësi, dhe më thonë, mund të themi që është smundje multifaktoriale dhe gjithmonë ne përpiqemi të bëjmë një klasifikim për të ndarë dhe nga ana etiologjike, dhe me thëmë për të parë, dhe besoj, sepse ka dhe raste që jo nuk i gjeni dot shkaktarin, sepse nga ka mund të këtë ardhëm? Po, për gjithjen e shkaktarit duhet bëjnë analizat të olësishme, dhe me thëmë qovë genetike, qovë paneli viral, qovë duhet mërët një anamnezë olësishme pacientit, si që është përshëmë rasën e kancerit pulmonar që 8% është i lidhur me duampirjen, Ose me kancerin gastrointestinal, po, pa tjetër, dhe ndotja ambientale, ose me kancerin gastrointestinal me mënyrën e ushqyerjes. Me thëmë, duhet të marrësh një anamnezë të olësishme për të parë, dhe me thëmë, për të bërë një lidhje. Për bërë një lidhje me disë faktorit etiologjik dhe shkaktar dhe shfaqjes së smundjes. Cilat janë shenjat klinike që shfaqin këto patologji? Dhe i bëj këtë pyetje, e kuptoj një çik se sipas varet nga lloji i kancerit, do në cilin organ ka prekur, janë dhe shenjat. Por dua të pyes, kur duhet të shqetësohemi ne për të kërkuar një ndihmë? Zakonisht, do të thonë, tumori në fillim shfaqet në indin apo organin ku është, kur e merr fillesën dhe fillon rritet lokalisht. Se është i heshtur, po, rritet lokalisht. Vret pa e kuptuar. Fillon rritet lokalisht, por për shembull në rastin e kancerit të zorrës, duke qenë se zorra shtresa është e holl, edhe simptomat për shembull fillojnë më shpejt. Domethënë varet nga organi ku e merr fillesën. Në rastin e kancerit pulmonar, duke qenë kancerit mushkërive, duke qenë se mushkëria është një organ voluminoz, përgjithsisht kapet me stade shumë të avancuara. Megjithatë ka disa shenja alarmante ose paralajmëruese, që për shumë në subjekte për shumë të moshave mbas 50 vjeç, gjithmonë duhet na shkojë mendja që të përjashtojmë smundjen malinje. Siç është për shembull për kancerin pulmonar, një kolle zgjatur më shumë se 3 muaj dhe që nuk ka kaluar për shembull me një kurs ose me dy kurse antibiotikësh, ose një dhimbje në hemitoraks që e pashpjegueshme. Po sidomos flaske duampirësi, domethënë duhet na shkoj mendja direkt që kemi të bëjmë me smundje malinje. Ose për shembull në rastin e një metroragjie ose hemoragjie uterine ginekologjike në subjekte të cilat janë në menopauzë. Dhe kjo është një shenjë alarmante. Ose në rastin e karcinomës së vezikës urinare kemi hematurinë në urinë. Dhe këtu direkt duhet na shkoj mendja që kemi të bëjmë me një kancer, se kanceri i vezikës urinare është shumë i lidhur me duampirjen. Do të thonë shfaqet në personat duampirë, sepse dëmtohet epiteliumi që vesh vezikën.
Simptoma tjera, për shembull, është dalja një nodusi në gjithë, cili nuk ka ekzistuar më përpara në një subjekt normal, për shembull mbas se për shemb kanceri i gjit është pak i rrallë para moshës 30 vjeç, po fillon shfaqet në 45-55 kur fillojnë dhe ndryshimet hormonale përgjithsisht. Si diagnostikohen patologji tumorale? Diagnostika e smundjes malinje në fakt është nuk është thjesht që e bën doktore Shalketa apo e bën dikush, domethënë është një kompleks ekzaminimesh që ti, domethënë vetë shkenca onkologjike duhet patjetër të ketë një bashkëpunim me disiplina të tjera për të bërë pikërisht domethënë zbulimin e smundjes malinje. Dhe një nga disiplinat më të rëndësishme domethënë në onkologji është ajo imazherike. E cila na jep një informacion të detajuar, qoftë për vend lokalizimin, por qoftë edhe për shtrirjen e smundjes. Do të thonë është na jep një informacion është vetëm në organin ku e ka marr fillesën, fillesën apo është në të tjerë. Do të thonë mbas vizitës klinike, e para gjë do të thonë që duhet të kërkojmë është pikërisht diagnoza imazherike dhe ajo që e orienton klinicistin për të përjashtuar do të thonë smundjen malinje. Çfarë përfshin ju në imazheri? Po në diagnostika imazherike ndahet në diagnostik konvencionale ku përfshihet kjo skaneri thjesht ose MRI-ja, po rezonanca magnetike, skaneri, ultrasonografia është një ekzaminim shumë i domosdoshëm, sidomos për tumoret e indeve të buta, të jep një informacion të detajuar, domethënë mbi përmbajtjen e nodusit, është formacion solida apo është formacion kistik. Për konsistencën që ka. Po, domethënë është solida apo kistik, domethënë këtë informacion ta jep ekografia, domethënë është absolut, domethënë ka sensibilitet shumë të lartë në për shkak të sidomos në tumoret e indeve të buta, siç është gjiri ose pjesa skrotale ose pjesa qafës. Pra, edhe tiroidia, po. Merrni një informacion shumë të rëndësishëm. Kështu që çdo kush çdo person që ka këto ndryshime nuk duhet të neglizhojë ose edhe me mjekët, domethënë të heqi të heqi dilemën, domethënë me një ultrasonografi duhet të veproj sa më shpejt, domethënë për të është një ekzaminim që kryhet rutinë në çdo qendër, domethënë çdo mjek, qoftë edhe mjeku i familjes mund ta zotërojë si ekzaminim. Te konvencionalia pra kemi dhe diagnostikën, pra skanerin. Ose CT scan, si mund ta jetë një literaturë, MRI-ja, por kemi dhe diagnostikën së fundmi, kemi dhe diagnostikën interveniocistike, do me thëmë intervenistike, ku ne në përmjet guidës, për shumë të ultrasonografisë ose të guidës së CT-s, mund të bëjmë dhe biopsi, marrën e materialit, Në mënyrë që të vendosim dhe diagnozën përfundimtare. Do me thëmë dhe për shumicën e tumoreve malinje, kjo është bërë një lukë, dhe për ne klinicistët, është një lukë, do me thëmë për ne, sepse ne marrëm informacion qoftë për diagnozën histopatologike, sepse arrijet në përmjet, për shumë në tek gjiri, për shumë ne bëjmë në përmjet një ageje, po marrëm gogja material, është core needle biopsy, bëhet në përmjet pistoletës, në guidën e ekos dhe ne e bëjmë shumë mirë dhe kjo shërbimi jonë me rezultate shumë të mira, dhe me thonë edhe gabimi është i ullët dhe arrim të marrim jo vetëm diagnozë histopatologjike, sepse merret material mjaftushëm, por dhe diagnozë molekulare që është shumë e rëndësishme për para fillimit të trajtimit, pasi kote e fundit, dhe me thonë, diagnoza molekulare është bërë një standard, dhe me thonë, i domosdoshëm për fillimin e trajtimit, pasi kanë dalë dhe përveç trajtimeve kimioterapi, kanë hyrë dhe trajtime të tjera. Të reja. Ju bëni dhe një ekzaminim të gjakut. Çfarë kontrolloni ju nëpërmjet testit të gjakut? Po, ekzaminimet laboratorike, dhe me thonë, janë pjesë rutine diagnostikës, që fillojnë që nga marja e gjakut komplet, qoftë analizave biokimike për të parë dhe funksion në organeve që atë janë domosdoshme dhe për fillimin e trajtimit, dhe me thonë, për të parë. Por në përmjet këtyre ne zbulojmë edhe disa molekula, si që janë për shumë markusit tumoral në stat avancuar, shërbejnë jo vetëm për orientimin e diagnozës, por shërbejnë dhe si ndjekje, dhe me thonë, pas trajtimit. Në vazhdimësi, si përshkon trajtimit. Si ndjekje, domethënë edhe gjatë trajtimit, përpara domethënë se si evoluon, se përgjithsisht markusi tumoral, të cilat mund të jenë substanca të ndryshme, siç janë mund të jenë glikoproteina ose substanca të tjera,
Por në disa raste dhe hormonet vetë shërbejnë si... si në procesin diagnostik, si që është për shumë në kancerin testikular, kemi rritje të hormoneve që është beta ACG-së dhe AFP-së. Për shumë në një subjekt, për shumë në një djalë të ri me një masë krotale, mm-hmm. pa titër që duhet bëjmë një analizë hormonale për para bërjes së procedurës të heqjes së testit ose orkioktomis, sepse shumicën e rasteve tumore testikulare shoqëren dhe me rritje të hormoneve. Mm-hmm. Disa herë, domethënë, janë përpjekur dhe shoqatat e ndryshme europiane që të vendosin disa standarde, domethënë, në proceset laboratorike, siç është për në rastin e PSA-s. Për shembull, PSA-ja është një test specifik i cili të orienton shumë në drejtim të kancerit prostatës. Domethënë, po përpiqen, domethënë, që ta vendosin dhe për pjesën e screeningut, domethënë, të zbulimit të hershëm, po dhe unë gjithmonë them që në check-up-e që kryen duhet pa tjetër pap testi të vendoset për femrat të pak të njërë në 2 vjetë. Po, po, është... Duhet, në që se duham të mbrojmë mjetën e një gruaje, duhet minimalisht pisa të bërë këto 2... Pisa screeningut në fakt të shkencë më vete onkologjisë, në më thënë se aty... Do më thënë është gjithmon të pisa e screeningut duhet i referohemi gjithmon kosto përfitimit, do më thënë. Mm-hmm. Për shembull, a mundet për shembull shteti jon, a mundet përfitim shteti jon për shembull t'i afroj për shembull çdo individi, domethënë screeningun, aty janë gjëra, domethënë kjo është një shkencë më vete. Tashmë kemi dy standarde të vendosura në pjesën e screeningut, kemi domethënë mamografin për kancerin e gjirit, mm-hmm. kemi edhe pap testin për kancerin e qafës së mitës që ne në vendin tonë i aplikojmë. Jo në mënyrë të organizuar, po jemi munduar, në më thënë... Po, e vërtet, është... Jemi munduar... Ka, është ai tetori... Në përmjet mamograve të lëvizshme, edhe në përmjet bërje së pap testit, po... Çdo grua duhet të ndërgjësojt dhe në qik vetë, dhe më thënë që të... Më thënë mos mendoj që të presi çdo gjë nga shtetit, më thënë mund të bëj dhe vetë. Doktoresha, çfarë është CT scanner dhe PET scanner dhe kur rekomendojnë të kryhen këto? Po thash, gjithë pjesa imazherike është pjesë diagnostike, dhe me thënë, pa imazheriti nuk vendos do të diagnoz. PET scan-i është një ekzaminim i cili shfrytëzon disa lëndë radioaktive që futen në trup, dhe me thënë, është ekzaminim pak mjollësishëm që të tregon dhe pjesën indore, dhe me thënë, si me thënë, pjesën funksionale ose pjesën jetësore, dhe me thënë, të indit apo të organit. Nuk rekomandohet, domethënë PET-i është ekzaminim shumë i mirë, nuk rekomandohet, domethënë nuk është standard në gjitha patologjitë, zakonisht në smundjen malinje, PET scan-i rekomandohet në, sidomos në tumore që janë me risk të lartë për metastazim, siç është për shembull një kancer gjiri avancuar që ka kaluar, për shembull, ka kaluar nga gjiri, ka kaluar në pjesën e sqetullës ose në këtë rast për shembull risku për mikrometastazim është shumë i madh dhe PET-i do të na ndihmojë të bëjmë një ristadifikim, dhe me thënë, të, se në njërë, vetëm me CT scan, kur janë mikrometastaza, kalon në understaging, dhe me thënë, në nën stadifikim. Ndërsa PET-i, për shumë, na jep një, dhe me thënë, mund të stadifikoj më mirë procesin tumoral. Nuk e përjashton, për shumë, si që është biopsia që e përjashton, me thënë, e shikon që kemi tumor apo s'kemi, dhe PET-i nuk e përjashton 100%, po vetëm të orienton në drejtim të mikrometastazimit dhe nuk aplikohet në gjitha patologjitë. Ose për shembull rastin e melanomës malinje, ku kemi dhe një për shembull përveç metastazimit në limfatik dhe metastazimit me rrugë gjaku hematogjene, ka dhe një metastazim të veçantë që është me rrugë në formën e nodoziteteve në lëkurë, që ne i quajmë skip metastazis ose metastaza në tranzicion. Në këtë rast PET-i zbulon shumë mirë, ose për shumë në rastin e melanomës, kur është stadi avancuar të 4D, ose kur është stadi 3 me prekje limfonodulare, në këtë rast PET-i zbulon dhe në një mikrometastazim në tru, do me thënë që është, që e zbulon që në fillim, do me thënë, dhe nuk të ullë pra gabimin në procesin e stadifikimit, ta ullë, gogja. Si duhet të trajtojnë, ku konsiston trajtimi e tumorat? Zakonisht trajtimi i smundjes malinje dhe kote fundit, duke qenë pra se smundja malinje qoftë nga ana etiologjike, qoftë nga ana e shfaqjes klinike, dhe me thënë ka një proces që i përgjigjet biologjisë molekulare, pra molekularitetit,
pikërisht dhe trajtimi tashmë është bërë shumë kompleks dhe kote fundi dhe me thënë po aplikohen dhe në qëndra shumë të mëdha, këto trajtimet multidisciplinare ku kolegët mblidhen që në filling, në me thënë të diagnozës dhe vendosin nëse ky pacient do operohet apo do filloj trajtim sistemik apo do filloj trajtim target terapi. Edhe ne përpiqemi në me thënë me ato mundësi tona për ta realizuar këtë gjë, duke qënë se smundja është shumë komplekse. Dhe me thënë dhe trajtimet janë bërë nga më të ndryshmet. Dhe me thënë kote e fundit përveç trajtimit kirurgikal, që zë një pjesë shumë të madhe të smundjes malinje, si që është në kancin gastrointestinal, shumica 80% dhe me thënë konsiderohen si, dhe me thënë ku trajtimi primar është trajtimi kirurgikal, kemi dhe trajtimet dhe tjera që janë trajtime sistemike, ku bëj pjesë dhe unë, dhe me thënë që përfshin trajtimin me kimioterapi, i cili konsiston në futjen e barnave ose citostatikët, cilat vrasin qelizat malinje, qoftë mbetura, ose qoftë që aplikohen për para trajtimit kirurgikal, ose është trajtim pasaj primar në shumicën e smundjeve malinje në fazë metastatike. Por përveç kimioterapist, kote e fundit kemi dhe terapi target, të cilat ne ndajmë në... Janë dhe këto shumë të rëndësishme, dhe me thënë gjatë procesit të trajtimit. Kur përdoret një target terapia, zakonisht ne dhe me thënë, aplikojmë profilin molekular dhe mund të përdoret qoftë si linjë të parë në fazë metastatike ose mund të përdoret si linjë e dytë e tretë masi ka aplikuar një linjë kimioterapie. Fillojmë dhe me thënë target terapis, targete, sepse këto janë më pak toksike dhe zgjasin më shumë... Për cilat tumore përdoret më shumë? Në shumicën e tumoreve malinje, për shumë në asnë e limfomave, shumica e këtyre target terapive janë antikorpe monoklonial, por ka dhe targete që targetojnë direkt, dhe me thënë këto mutacionet e, që ndodhin në ADN, dhe me thënë bëhet ekstraktimi ADN-s, bëhet analiza mutacionale, përcaktojt mutacioni dhe për këtë, aplikohet dhe trajtimi. Kjo aplikohet pothuajse në gjitha smundjet malinje, domethënë dhe bota është drejt tashmë është drejt trajtimit të personalizuar, domethënë dhe trajtimi i personalizuar kërkon një bashkëpunim shumë të fortë midis klinicistit, anatomopatologut, bashkëpunim midis pacientit, domethënë për t'ia shpjeguar në mënyrë që ai të përfitojë sa më shumë nga trajtimi, domethënë. Edhe ky ishte qëllimi dhe i ardhjesime këtu, domethënë që njerëzit të ndërgjegjësohen, domethënë të ta dëgjojnë mjekun, të dëgjojnë në mënyrë që të përfitojnë sa më shumë, se për shkak ka ndodhur dhe për shkak marrim shembullin e melanomës malinje. Presupozohet që melanoma malinje është smundje shumë agresive dhe para 5 viteve shumica e pacientëve në fazë metastatike vdisnin brenda 3 mujorit të parë. Tani me futjen e targeteve ose futjen e imunoterapisë, është futur goxha dhe imunoterapia. Presupozohet që në 5 pacient 4 mund të jetojnë deri në 5 vjet, domethënë një mund të vdesin. Domethënë është një raport goxha mirë, domethënë vetëm për onkologun. Çfarë është? Imunoterapia është një çik më komplekse, domethënë si trajtim. Është merë si trajtim. Është trajtim shumë i mirë, është më pak toksik, është aprovuar tashmë si trajtim në shumë smundje malinje, për në rast të melanomës, në rastin e kancerit pulmonar, kancerit pulmonar, kanceret të ndryshme, dhe kanceret të tjera, po në këto të dyja, dhe me thënë është më dhe është të reguar. Dhe unë të pulmonit i kam dëgjuar që ka pas gëgja rezultate në pozitive. Në këto raste, po është problemi si të zgjatet responsat, më zgjatet përgjigja. Më thë mund të zgjasi përgjigjen nga trajtimi deri në 2-3 vjetë. Më thë mund të jetoj pacienti në kushte shumë të mira deri në 2-3 vjetë pa për kimioterapi dhe pa pas simptoma me një kualitet jetë shumë të mirë. Në këtë rast imunoterapia, dhe me thënë, është pak mekanizm indirekt sepse nxitet përgjigja imune, dhe me thënë, qelizat imune, se zakonisht janë limfocitet të, këto aktivizohen dhe njofin, dhe me thënë, në qelizën malinje si antigen dhe aty kryohet zinxhiri antikorp antigen dhe zhvillohet, dhe me thënë, përgjigja imune që shkakton apoptozë, vdekje qelizore. Dhe me thënë, është një mekanizm më i këndshëm për pacientin dhe më zgjat më shumë, dhe me thënë, atë përgjigjen nga trajtimi. Sa e dëmshme është kimioterapia, sepse përveç qelizave të dëmshme, ajo vret edhe qelizat e mira të organismit? Ne, onkologët, nuk besoj se mund të heqim ndonjëherë dorë nga kimioterapia, sepse për përgjigje të shpejtë, për përgjigje të shpejtë, në rastin e metastazave dhe në shumicën e tumoreve që janë me rritje shumë të shpejtë, si që janë për shumë smundjet e gjakut, leucemia, sarkoma, tumoret e indeve të buta, disa lloj sarkoma që janë shumë agresive, natyrshëm që kimioterapia është trajtim primar pavarësisht nga efektet
që mund të ketë, do me thënë, rënjën e flokëve, pancitopenin, më thënë, dëmtim në qelizave gjakut, për momentin akoma shtrajtim standart. Sa kohë duhet një pacienti të rigjenerohet mbas një kimioterapie? Po, zakonisht, do me thënë, më e rëndësishme gjatë kimioterapisë është dëmtimi qelizave të gjakut dhe pancitopenia. Pancitopenia dhe alopecia, rënja e flokëve. Zakonisht, o rikuperon një muaj deri në 2 muaj mbas bërjes së kimioterapisë. Do me thënë, po, në lidhje me ndërsa kemi dhe toksicitete më të mëvonshme, siç është neurotoksiciteti ose dëmtimet e ndryshme, do me thënë, trauma psiqike, këto duam çiko, do me thënë, të rikuperohen. Kështu që ne mundohemi aty të bëjmë dhe pak rolin e psikologut, do me thonë, aj sa na del koha se... Po, normalisht të du të keni psikolog në spital. Po, po, i drejtojmë dhe ke psikologu, po kure shikoni që ata e kanë vërtet të nevojshme. Vonshme, dhe familjarët vetë mundohen, do me thonë, se pacienti bëhet shumë stresant, bëhet në sensin, më thonë, është një shqetësim dhe për familjarët se mendon se... është normale, thotë pse unë... Po, po, bos mundja ime do përsëritet, po, unë pse jam këshu, pse jam... Jam me aktivitet fizik të dobët, shpesherë, në me thënë, bëhet penges për, pa, për recurin e familjes. Kur thoni, doktoresha, kur themi që një pacient është i shëruar? Po, zakonisht shërimi ose remisioni që e quajmë ne varet shumë dhe nga stadi smundjes. Për shembull, ka stadi të hershme, si që stadi parë, dytë ose stadi tretë që është i rrezikueshëm, i operueshëm, që ka përfunduar kimioterapinë, ne këto pacient zakonisht i konsiderojmë në remision dhe sa më shumë të zgjasë i remisioni, për shembull 5 vjet, 10 vjet, ulet gjithmonë risku, do të thonë çdo vit që kalon ulet risku. Ndërsa shumica e pacientëve në fazë metastatike mundohemi të qëllimi i trajtimit është gjatja e jetës dhe stabilizimi i situatës, do të thonë stabilizimi i simptomave dhe këto, do të thonë nuk është qëllim rrallë mund të ndodhi një sëmundje metastatike të shërohet. Për shembull kancerigjit metastatik është i pashërueshëm. Pra, për sëmundje të tumorale, ju thoni që du t'i kthejnë në sëmundje kronike. Po, qëllimi i trajtimit është, në mënyrë, i pacientit në fazë metastatike është për ta kronicizuar dhe për ta mbajtur në kontrol. Edhe, më thënë, vitet e fundit mbi jetesa është shtuar, që për kancerigjit, ashtu për melanoma, ose futjen e imunoterapisë në kancer pulmonar dhe target terapisë, që sot po trumbetohet me të madhe bërja e profilit molekular në çdo patologji malinje, do të thonë. Sa shpesh duhet të vi për rikontrollin një pacient? Ka përfunduar kimioterapinë? Zakonisht shoqatat e ndryshme kanë hartuar një grafik që bëjnë ndjekjen post-trajtimit ose follow-upin post-trajtimit, i cili konsiston në bërjen e ekzaminimeve, të disa ekzaminimeve, të cilat dhe këto diktojnë herët të rishfaqjen e smundjes, zakonisht bëhen në mënyrë ciklike, çdo 3-6 muaj ose çdo 1 vit. Për shembull, për stadin e gjirit të hershëm, për stadin e parë mbas trajtimit primar rekomandohet vetëm një vizitë klinike në vit. Domethënë, sipas patologjisë, sipas stadit të smundjes rekomandohet edhe ndjekja ose follow-up periodik, domethënë që Doktor Shalketa, të falenderoj për kohën, informacionin dhe këshillat që ndatë sot me ne. Faleminderit dhe juve. Është gjithmonë kënaqësi të bisedojmë së bashku. Faleminderit dhe juve. Jemi në minutat e fundit të programit tonë për sot. Shpresoj të kemi ardhur në ndihmë me informacionin e dhënë. Bashkë do të takohemi në programin e radhës. Deri atëherë, miropafshim. Fashion.